Bogatici, Kinzo, Uniza, 10% de Piranus, me ujtë pisa. Vemi shtetet të shkënturë nga gjithësëveria të poshtë, nga të shtetet të gradu, nga të pisa falë. Këm të përë më, ja sonë. Më kej se ka që? A i nëzë këto, varri ati i dhe një diranë së të kemë në nëzë. Fymë që e për në tu, shkoj për duit, në këtë projekt. Da nisi që qikoni dhe vetë, tu që jemi avër bastarit mesën, një zonë të për mbetme. Ura është, ka 2 vjetë që ojë në guru dhe s'kemi asë ura zjanë. Gjej rasit i bethirje velis, më smjeli shumë pisha, e rrapa më tira, pa të hulli kokë nejnë më zdajtit, si që shikoni mi zona më e marume, më prapër mbetë. Tu jemi në Zallë Bastar, ndërko që si pas shumë premtimeve të përsëritura nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj, me detyrim dhe kalamajve, që i kishim premtuar kryerjen e urës, e cila do dominon dhe lumin, tu jo vetëm që ura nuk është kryer, për lumi ka rëndhyer dhe gjithë rrugën dhe përfasoi të gjithë makinat detyrohen të hecin në shtrat lumit.